Kemi kaluar tek pjesa e bisedës brenda këtij edicioni informativ. Shikues nderuar, do të flasim sot për samitin e NATO-s, një samit I vlerësuar si shumë I rëndësishëm, ndër më të rëndësishmit të dekada, jo vetëm për vetë aleancën, por edhe për vendimet që pritet të merren aty. Gjithashtu do të diskutojmë edhe për verdiktet e konferencës së Berlinit, edhe ai një eveniment shumë I rëndësishëm për vendet e rajonit tonë, për Shqipërinë edhe për gjithë Ballkanin perëndimor. Kam të ftuar sot në studion e lajmeve të Ora News zonjën Edith Harxhi, drejtore ekzekutive Albanian Policy Center, një njohse shumë e mirë e çështjeve të sigurisë, e çështjeve ndërkombëtare, duke qenë se Albanian Policy Center organizoi ndër të tjerë edhe një takim me rastin e 5 vjetorit të antarësimit të Shqipërisë në NATO. Përshëndetje dhe mirë se vini zonja Harxhi. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. E nisim me samitin e NATO-s, gjithë vëmendja është aty absolutisht, pse cilësohet kaq I rëndësishëm ky samit? Është një samit I parë I cili vjen më një herë mbas krizës së Ukrainës. Samiti I parë që vjen më një herë mbas krizës aktuale të krijuar nga shteti I kalifatit, nga kalifati, ISIS. Për këtë arsye, vendimet e këtij samiti janë shumë të rëndësishme, ashtu siç edhe debatet brenda në samit në lidhje me drejtimin që do të marri në përgjithësi bashkëpunimi midis të gjithë vendeve anëtare të NATO-s, për sa I përket Ukrainës, Krimes, Ukrainës lindore, tashmë, e cila është në agresion, por edhe vendimet që do të merren në lidhje me Irakun, si do të jetë situata në Irak, dhe presidenti Obama në një deklaratë që ka bërë nga Estonia, përveç faktit që ka dënuar jashtëzakonisht fort vrasjen e fundit që ndodhi ekzekutimin e fundit të gazetarit të dytë amerikan, ka theksuar edhe një fakt tjetër që ndoshta një nga problemet kryesore është që Iraku aktualisht është me të vërtetë në një situatë sigurie shumë të vështirë. Në një farë mënyre ka pasur dhe një lloj vetfajsimi për largimin ndoshta dhe të parakoshëm, siç gjykojnë dhe analistë amerikanë në këto momente, të trupave amerikanë nga Iraku dhe nga gjithë zona e lindjes mesme, përveç se nga gjithë zona e Iraku dhe lindjes, përveç se tashmë disa trupa të mbetur në Afganistan. Praktikisht drejt asaj rrugë është dhe... Afganistani aktualisht është drejt, trupat amerikani janë drejt largimit nga Afganistani. 2014-a ishte quajtur viti I përfundimit të misionit në Afganistan, ISAF-it. Kuptohet që do të jetë shumë e vështirë, do të shifet se çfarë do të bëhet në teren më tej. Ka pasur një vizit për para disa javësh përsëri sekretari Kerry, një tjetër zëvendës presidenti Biden. Pra, këto lloj vizitash vazhdojnë gjatë gjithë kohës dhe janë vizita shumë të rëndësishme të cilat bëhen në kuadrin e gjetjes së asaj se çfarë do të bëhet më tej, si do të jetë rruga më tej, a do të ndërhyhet ushtarakisht plotësisht në Irak, a do të gjuhen pozicionet e këtij grupi kriminal dhe terrorist siç është ISIS, çfarë do të ndodhë më tej për të shpëtuar jetët e këtyre kristianëve në Irak, apo edhe kërcënimet e tjera që vijnë nga ISIS. Para disa ditësh deklarata publike e mbretit Abdullah të Arabisë Saudite ishte mjaft e rëndësishme në atë që ai theksoi, nëse nuk ndërhyhet tani, ndoshta brenda disa javësh, një muaj, disa muajsh, këta terroristë do të hynë në Evropë, madje edhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Pra është një kërcënim global, me këtë merret samiti. Do të diskutoj midis të tjerave pikërisht edhe këtë sot. Do të diskutoj edhe krizën në Ukrainë. Nuk e besoj që ky samit do të ketë një ndonjë deklaratë që do të bëj me, do të ketë lidhje me zgjerimin e NATO-s. Ndoshta ky moment është një moment delikat për të përmendur fjalën zgjerim, ashtu siç bëri presidenti Bush në vitin 2008 dhe 2009 në samitin e Brukselit, të Rumanisë të Bukureshtit, kur dhe ne u bëm antare. Ndoshta do të jenë më të kursyer në fjalën e zgjerimit. Gjithsesi, rëndësi ka që në ky samit është samiti I parë më një herë mbas zhvillimeve shumë të mëdha në Ukrainë, zhvillime të cilat kanë drejtuar, pra e kanë çuar botën ndoshta dhe po e çojnë drejt një rendi botëror tjetër. Pra, është një samit që vjen në 65 vjetorin e NATO-s, është një samit që vjen 25 vjet pas rrëzimit të murit Berlinit, është një samit që vjen në 100 vjetorin e fillimit të luftës parë botërore, pra është një samit historik për sa I përket datave, por është një samit shumë I rëndësishëm dhe për sa I përket zhvillimeve që janë vërtet shumë të vrullshme në Ukrainë. Ju si prisni që të përballet alianca me këto zhvillime dhe pastaj roli I Shqipërisë brenda kësaj aleance? Po, e para, roli Shqipërisë është ai që ka në shtetet e tjera anëtare. Shqipëria nuk është asme e zellshme, nuk mund të jetë asme e zellshme, asme pak e zellshme. Rëndësi ka që Shqipëria ishte ndër ato shtetet të cilat
ju bashkuan antarëve të aleancës për furnizimin me armë të grupeve të në Kurdistan, grupeve kurde, të cilat pikrisht do të ndihmonin në avancimin e trupave kurde për të bërë ball presionit të ISIS, të ISIS në veri të Irakut, sidomos në zonën e Mosulit. Pra Shqipëria u bashkua, ishte ndër ato pak vende të cilat dërgoi armë dhe municione atje dhe kjo natyrisht është shumë e rëndësishme sepse ne jemi kontribus gjithmonë në aleancë. Por ndoshta ajo çfarë duhet të kuptohet është se çfarë do të bëhet me të. A do të veprojë aleanca si aleancë? Kjo është dilema më e madhe. Aleanca si aleancë apo do të veprojë vetëm Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe ndonjë shtet tjetër në një grupim siç është Britania e Madhe apo dhe Kanadaja. Siç është pikërisht siç ka ndodhur në disa raste, siç ndodhi për shembull me luftën në Irak në fillim apo dhe me vende të tjera dhe më pas u angazhua NATO. Dhe me Afganistanin dhe më pas pikërisht dhe më pas do të angazhohet sepse dihet që mbas bombardimit të NATO-s në Kosovë ka pasur një lloj tërheqje të NATO-s për sa i përket bombardimeve dhe jo të NATO-s përse apo të themeluesve të NATO-s, siç janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës që janë edhe forca shtytëse kryesore e kësaj aleance të rëndësishme, por ndoshta për shtete të tjera të cilat natyrisht shohin edhe përtej NATO-s, shohin edhe Bashkimin Evropian në rastin aktual. Në këndvështrimin tuaj, a i përgjigjet Shqipëria pritshmërive të NATO-s, flas këtu edhe në apelin e bërë së fundi dhe nga presidenti Barack Obama që çdo shtet antar duhet të jap kontributin për sa i përket përqindjes së GDP-së për të financuar misionet ushtarake, për të mbajtur gjallë në farë mënyrë misionet ushtarake të NATO-s. Ky është një diskutim shumë interesant, është një diskutim i vjetër që ndodh në Shtetet e Bashkuara. I vjetër flas fillon dikur e vitit 2006, 2007, 2008, është bërë pikërisht nga ish sekretari i mbrojtjes kohën i pari i cili në momentet që do dilte në pension bëri një deklaratë shumë interesante përpara anëtarëve të asamblesë së NATO-s. Ministrave të mbrojtjes NATO-s, dhe cilën pikrisht tregoi këtë, tha, a do të vazhdoj angazhimi i tillë, apo do të vazhdoj Shtetet e Bashkuara të Amerikës që të tërheqin gjithë këtë varg shtetesh me radhë për sa i përket furnizimit, apo financimit të NATO-s dhe trupave tanë. Me gjitha të, atëhere, sekretari mbrojtjes, këtu flasë për vitin 2008-2009, më fani, 2009-2010, 2011, ishin këto tre vite në të cilat u përmend rend mbas rendi që Shqipëria ishte vetë vendi i tretë në aleancë i cili kishte GDP-n më të madhe për sa i përket financimin më të madh që i bënte ushtrisë deri në atë kohë. Ishte afërsisht rreth 2% në atë kohë. Tani ajo ka rënë tek 1.1%. Unë nuk jam e sigurt se sa mund të përgjigjet Shqipëria në kushtet aktuale të krizës ekonomike që kalon. 4% kishte Estonia, u publikua dje në konferencë. Po, vërtet është, por Estonia është një ndër ato vende i cili natyrisht nuk është prekur nga kriza, madje mbahet si histori suksesi këto vite përtej krizës financiare. Por Shqipëria nuk jam e sigurt nëse sa mund ta kapë, mund të përgjigjet pikrisht me aksion, me veprim fjalës presidentit Obama. Keni parasysh një fakt, nuk është thjesht financimi ushtarak, është gjithmonë përsëritja apo përgjigjja që ne e japim shtetit aleatit ton kryesor apo dhe NATO-s vetë në momentet saktuara. Ajo çfarë ndodhi në Shqipëri nëntorin e kaluar me armët kimike nuk na ndihmon shumë për të qenë të besueshëm në lidhje me përgjigjet që duhet i japim aleancës në kohra të tilla, në kohra krize. E qartë, është edhe një çështje tjetër që do të diskutohet në samitet dhe do të merret një vendim për krijimin e një force që do të qëndrojë në gjendje gatishmërie me trupa nga të gjitha vendet anëtare të NATO-s të gatshëm për të dislokuar brenda 48 orësh kryesisht në vendet e Europës lindore. Sigurisht që edhe këtu ne duhet të japim atë kontributin tonë edhe pse modest. Natyrisht është e padiskutueshme, mendoj që këtu ne mund të japim kontribut të mirë. Keni parasysh që kjo bëhet, kjo vjen pikrisht për Ukrainën, ky vendim është një vendim që merret kryesisht për Ukrainën. Përveç Ukrainës lindore, gjatë muajve të fundit ka pasur edhe disa kërcënime që kanë ardhur drejt për drejt Moldavis, një vend tjetër që është shumë afër nesh. Parë zhvillimet në Gjorgji. Absolut. Po sidomos këto muajt e fundit ka qenë Moldavia me atë rripin e saj të Transnistrisë. Kështu që natyrisht Evropa duhet të jetë e gatshme në çdo moment, nga Baltiku deri në jug, në Evropën juglindore, pikrisht për të bërë ballë çdo lloj agresioni të mundshëm. Unë mendoj që nuk do të ketë një agresion të tillë, por ndoshta në linjë me këtë shkon dhe konferenca e Berlinit. Me që kaluat aty, në fakt pyetja e radhës do të ishte pikrisht për këtë, a mund të cilësohet kjo konferencë një fazë e re në marrëdhëniet e Berlinit zyrtar me të gjitha vendet e Ballkanit,
edhe në veçanti me Shqipërinë. Albanian Policy Center organizon sot për në tepër një takim të radhës me përfaqësues të lartë të Bundestagut gjerman, mos ndjeni të gaboj. Po, zoti Andreas Shokenov, doktor Andreas Shokenov, që është zëdhënës për politikë të jashtme i CDU-s gjermane, si grup parlamentar, pra ministër jashtëm hije i CDU-s në këtë rast, ndodhet në Tiranë aktualisht, është në orën 6, ai do të jetë në konferencën që ne zhvillojmë për marrëdhëniet shqiptaro-gjermane, bashkëpunimi mes të djathtës dhe në të njëjtën kohë vlerat e njëjta dhe vizioni për bashkët që ne kemi për të ardhmen. Dhe pikrisht një nga temat që do diskutohet është edhe konferenca e Berlinit, konferenca e fundit. Madje një nga panelet është titulluar nga vizita e Straussit në vitin 1984 në konferencën e Berlinit 2014. Çfarë ka përfituar Shqipëria? Çfarë do të përfitojë? Çfarë këto 30 vjet çfarë bilanci kemi në marrëdhëniet shqiptaro-gjermane? Gjithsesi, konferenca e Berlinit e organizuar përpara disa javësh, përpara disa ditësh, mund të them, në Gjermani, në Berlin, ishte një konferencë e cila vjen natyrisht në kuadër të gjithë këtyre zhvillimeve 100 vjet, më falni, 100 vjetorit luftës parë botërore dhe 70 vjetorit përfundimit të luftës dytë etj etj. Shumë nga këto data të shënuara, por gjithsesi në vetvete natyrisht mban atë që Bashkimi Evropian, Evropa në vetvete nuk do dëshironte kurrë që Ballkani ta linte të rrëshkiste, përkundrazi do donte që Ballkani të jetë pjesë e Bashkimit Evropian. Mendoj që konferenca e Berlinit është një konferencë që do të jetë një pikë nxitje shumë e madhe për integrimin e Ballkanit, dhe natyrisht është pjesë e gjithë kësaj geostrategjie, gjithë këtij plani kaq të rëndësishëm për sa i përket i cili ka lidhje ka të bëjë në mënyrë të drejtë për drejtë me situatën aktuale të krijuar në Ukrainë, por edhe me atë brez shumë të rëndësishëm që duhet të krijohet për të bërë ball çdo lloj situate të vështirë që mund të lindi, shpresoj që jo, siç ishte rasti Krimes. E qartë, pra duke marrë shkas nga situata e krijuar në Ukrainë, le të japim shembullin që të paktën Ballkanin e kemi një rajon të stabilizuar edhe pse ka dalë nga një dekadë lufte. Absolutisht po, dhe kjo është shumë e rëndësishme sepse keni parasysh që vatra, tensioni ka kudo në të gjithë rajonin tonë. Bosnia është ende pambyllur, mbas disa javësh do të zhvillohen zgjedhjet e përgjithshme në Bosnjë. Duket që presidenti Dodik, presidenti Republikës Srpska, është përsëri figure për zgjedhur, mund të jetë figure për zgjedhur nga serbët e Bosnjës. Në një kohë kur ai vazhdon akoma kërcënon me referendum për shkëputjen. Madje është përmendur disa herë dhe rasti i Krimes në Bosnjë këto ditët e fundit, ashtu siç ka përmendur dhe presidenti Putin ditët e fundit edhe rastin e Kosovës që e merr si krahasues me Krimen. Pra, vatrat janë këtu. Kështu që në një situatë të tillë kur në një moment të tillë kur situata në të gjitha vendet e rajonit, të gjitha kanë pak a shumë nga një specifik Maqedonia, ka Shqipëria është vetmja që nuk ka probleme, që nuk ka probleme etnike, probleme kufish, por është ajo e cila ka probleme politike të brendshme, ka në të njëjtën kohë edhe një lloj destabiliteti politik në vend, në çdo moment, plus edhe ekonomia ka një rënje të theksuar gjatë këtij viti. Kështu që të gjitha këto natyrisht në vetvete përbëjnë atë thelbin e çështjes që secili nga këto vende mund të jetë një vatër krize në një moment, sepse janë vende të pastabilizuara plotësisht. Për këtë arsye gjë e më mirë është të trajtohen në blok, duke i trajtuar në blok, ato mundet në të njëjtën kohë të bëjnë përpara edhe për sa i përket çështjes së integrimit. A është Shqipëria, zonja Harxhi, në këto kushte në pozita për të qenë, le të themi, kryeqendra e shqiptarëve të rajonit edhe për të marrë një rol lideri, paksa më të madh se sa vetja? Për këto vendet e tjera ku jetojnë shqiptarë, për Kosovën, për Maqedoninë, për Malin e Zi. Po, tashi de facto Shqipëria është qendra e shqiptarëve të rajonit. Flas për ta patur tamam mbi supe peshën e gjithë politikës, edhe pjesën e shqiptarëve në luginën e Preshevës, sepse nuk duhen lënë ata në. E vërtetë është, absolutisht, për këtë arsye Shqipëria është qendër, është gjë tjetër se sa qeveritë afrohen dhe largohen nga kjo qendër, se sa kryejnë këtë rol. Është detyrë e Shqipërisë, besoj, dhe është detyrë parsore e Shqipërisë kujdeset për minoritetet e saj, dhe një prej tyre është edhe minoriteti shqiptar, pakica shqiptare në Serbinë e Jugut, pra pakica shqiptare në zonën e Preshevës. Për të mos folur këtu natyrisht për ato pjesë të cilat shqiptarët jetojnë në vendet e tyre etnike, por ato tashmë përbëjnë shtete të tjera, të cilat ne
I kemi njohur dhe njohim sovranitetin e tyre të plot në ta. Por Shqipëria gjithsesi në çdo rrethan është absolutisht e lidhur, politika e Shqipërisë është e lidhur me atë të Kosovës. Unë shpeshherë kam theksuar që ngjarjet në Kosovë dhe ngjarjet në Shqipëri gjithmonë në momente të caktuara kanë një lloj lidhje. Tensionet, absolutisht tensionet në Tiranë reflektojnë menjëherë në Prishtinë apo edhe në Shkup. Po ta vini rreth bëni një analizë, mbaj mend që një grup ndërkombëtar i krizave ka bërë përpara disa vitesh një analizë për këtë. Dilte pikërisht kjo që nuk e di se çfarë është ky relacion, kjo lidhje kaq interesante që shqetësimet, problemet janë. Ka një klim konfliktuale politike këtu në Shqipëri, shkon e reflektohet në një zënk me grushta në parlamentin e Maqedonisë për shembull. Në çdo moment, po të shihni të gjitha etapat, po të shihni të gjitha momentet e caktuara që kemi kaluar ne ose Prishtina reflektojnë në të njëjtën mënyrë, reflektojnë në të njëjtën mënyrë dhe në vendet e tjera të rajonit ku janë shqiptarët. Pra politika shqiptare do të thotë që në një farë mënyrë është shqiptarët në një farë mënyrë janë të bashkuar, rezonojnë në të njëjtën mënyrë. E qartë, zonja Harxhi, unë ju falenderoj për bisedën, ju uroj edhe suksese për takimin sot. Ju falenderit shumë edhe unë shpresoj që do ta ndiqni sepse do të jetë shumë interesant si temë. Faleminderit. Isha me zonjën Edith Harxhi, drejtore ekzekutive Albanian Policy Center. Ju kujtoj edhe njëherë takimin sot në orën 18 mazdites me përfaqësues të CDU-s gjermane, takim i rëndësishëm edhe që vjen pas konferencës së Berlinit edhe rritjes marrëdhënieve tashmë mes Berlinit zyrtar dhe Tiranës zyrtare. Në fund të kësaj bisede shikues nderuar, ju kujtoj edhe njëherë se për të informuar çdo moment të ditës, ju mund të klikoni në faqen tonë të internetit oranews.tv. Ne bashkë do të ndajemi këtu, faleminderit për vëmendjen.